Kam bërë shumë trajnime. Kam qenë te Tony Robbins, kam qenë te Grant Cardone, kam qenë te gjithë botën, okay? Russell Brunson, etj, etj, etj. Edhe nuk kam marrë asnjë feedback. Welcome to the club. Welcome to the club. Unë kam disa këshilla për ty. Këshilla numër 1, e para. Trajnimet janë për të të njohur ty me autorin. Në qoftë se ty autori të pëlqen, pra trajneri të pëlqen, të ngjit, mënyra se si flet, mënyra se si artikulon, mendësia, ë? Është çështje ndjesie, pra të të ngjisi. Nuk është se ai është i mirë apo është i keq. Ti je i mirë apo është i keq. Ti je shumë i mirë ashtu siç je. Ai trajneri është shumë i mirë ashtu siç është. Problemi që është që nuk ka lidhje, nuk ka connection. Në qoftë se ai trajnim nuk të ka bërë punë, do të thotë që me këtë trajner ti nuk po të ngjit. Atëherë gjej një trajner që të të ngjisi. Në qoftë se trajneri të ngjit, pëlqen shumë, ku di unë, Tony Robbins, pëlqen shumë Brian Tracy, I don't know. Atëherë futu thellë, go deep, shko më thellë. Mund t'i blesh librin, mund të blesh një kurs aty, mund të kërkosh një nivel coaching më të lartë, por shko thellë në të. Mos prit që nga një trajnim biznesi ti të bësh çudira. Jeta jote ndryshoi për gjithmonë. Boom, u vendos ajo. Shkove ti në një trajnim biznesi dhe e vulos aty fatin edhe çdo gjë mbaroi. No, unë gjithmonë promovoj grupin, promovoj thellësinë. Në qoftë se ti ke lexuar një libër të një autori të famshëm të biznesit dhe ty të pëlqen autori, kujdes, të pëlqen autori, atëherë e vetme mënyrë se si ti të ndikoj tek biznesi, shko më thellë, mos të rri në sipërfaqe. Nuk ka autor të mirë në botë. Për mua jo, nuk ka. Ka autor të cilët të bëjnë punë ty. Ne nuk po diskutojmë a është i mirë ai apo jo, ne po diskutojmë kush të bën punë ty. Kush të bën punë ty dhe e vetmja mënyrë se si ta kuptosh nëse të bën punë apo jo, është go deep, shko thellë. Mund të blesh diçka të lirë, sa për gjithmonë duke parë hap pas hapi që mos bësh investime të gabuara. Mos e fillo direkt me mëdhaja. Fillo me shifra të vogla dhe duke parë progresin tënd, duke bler disa, duke konsumuar ca materiale, ti bën edhe thotë, shiko, a më bën më punë ky? Apo s'më bën punë ky? A është ky i duhuri për mua apo nuk është i duhuri për mua? Dhe kjo është e vetmja mënyrë që unë të këshilloj tek trajnimet e biznesit. Trajnimet e biznesit janë shumë bukura, japin adrenalin, krijojnë shumë network edhe janë jashtëzakonisht, janë koncerte shumë bukura. Jam shumë pro trajnimeve, shumë pro trajnimeve. Por tu është vetëm hapi i parë i angazhimit tënd. Për të pasur sukses të vërtet, duhet të futesh thellë, futu thellë në këtë trajner. Okay? Keep going.